Olta Gixhari dhe Kejvina kthjellën janë takuar së fundmi pasi do të jenë sonte të pranishme në Fan Club Big Brother VIP. Gjatë bisedës me njëra tjetrën Olta shprehet se kur ka dalë Kejvina ajo është bërë tym. Sipas aktorës, nëse nuk do të ishte larguar modelja nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, loja do të kishte qenë ndryshe totalisht. Përshëndetje, ja pra këtu me të madhen Olta Gixharin. Mos i më the atëherë, sot jemi, nesër nuk jemi. E di se jam bërë unë kur ka dalë Kejvina tym. E këtu po i thoja, si kur të ishte ti te shtëpia, loja do të ishte ndryshe totalisht, ka thënë Olta. Do të kishin bërë një super spektakël të dyja. Më ka prishur shumë punë dalja e saj.